në dialog. Vendimi i dy qeverive të Kosovës dhe Serbisë për zbatimin e marrëveshjes për targa i ka dhënë shpresë Bashkimit Evropian se këtë vit mund të zbatohen edhe marrëveshje tjera të arritura mes dy vendeve. Zëdhënësi i këtij institucioni, Peter Stano, ka thënë se me këtë vendim dy vendet kanë treguar se mund të përparojnë drejt normalizimit të plotë. Puna rrëdhë dialogut përvashton dhe fokus që i kësoj punë është në zbatimin e asoj që është pajtuar në pranverën e vitit të kajduar në Bruxelles dhe në Ohër, kjo është shumë rëndësishme, kemi por se përparimi është i mundshëm, me që ditë më parë dhe Kosova dhe Serbia janë pajtuar rrëdhë qërshës e targave për heqin e regjimit të stikersave, kjo është një dëshmi konkrete se përparimi është i mundshëm kur ka një vullnet të mirë, ne shpesojmë se këtë të vazhdoj edhe pasi të jetë krijuar qeveria e Serbisë, ne do të vazhdojmë të angazhojmë dhe të punojmë me partnerët që ju ndihmojmë atyre sepse kjo është detyrë për ta dhe jo për ne për të zbatuar çdo gjë që është pajtuar. Stano shtoi se BE-ja dhe vendet anëtare të saj presin që të dyja palët të procedojnë sa më shpejt jetë e mundur me zbatimin e marrëveshjeve, sepse nuk ka kohë për të humbur. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian ka folur edhe për takimin e ardhshëm mes kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit Aleksandar Vučić, për të cilin tha se do të ndodhë kur të dyja palët kanë vullnet për të. Ne asnjëherë nuk spekulojmë për asnjë takim të radhës. Siç e thash, puna në dialog është duke zhvilluar dhe puna rreth dialogut vazhdon çdo ditë në nivele të ndryshme. Nëse do të ketë takim të nivele të lartë ndërmjet kryeministit të Kosovës dhe presidentit të Serbisë, ne gjithmonë do ta bëjmë publike disa ditë më herët. Teorikisht takimi është i mundshëm në çdo kohë kur ka vullnet për të takuar dhe kur ka një agjend për të. Stano gjithashtu foli edhe për masat ndaj Kosovës, të cilat njoftoi se do të vazhdojnë të mbeten në fuqi deri në momentin kur të ketë hapa të mjaftueshëm.